Mami! Hörru, ce lumea unde lumea sunt pe scaort pe rămas. Îmi vreau să zice... Oi, ma fi! Oi, ma fi, se theu! Cu e, măi, ce shu... Që se ke leon pa sulin, ashtu shkromo ba, ke leon pa uj pa sulin. Ku për muaj pas ke rost gisht ata? O, tu shkru mëfshin, a e hongre mishin, pas e marak e kime hongre? O, shmaj, për qëfar të hangri mishin, për qysh me i kishe shtivish 2-3 kokra pasull, plet mish e kishe mush, a mës kanë me tartë atët, pa? Pa, vla, kanë me marrë dhe i mam, nauna dhe baba, për drek, mës të orë të mërzi. Pa, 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 se vish kur t'vin atë atët, se kur t'vin të met, besanin zotin valan, hun të pozi ban, në nëzit që e ban një qërë, cire lang që aty, me qykë të zorit e ban. Qa kom refaj që këta tut janë katonar, s'hojnë të tërsen, laj, laj, lal. Pa, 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 hajt, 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 halo, se t'kom një unë të rasha adet, laj, laj, e hat pa vjehre në rahat. E, Allah, e sa metë, sënë pi baj hizmet, hizmetin që më banë. Qka, ja, ja, vazhdo se se paske një krejt, se ka fundi, thëmë me mujt e myt i krejt. Le di, le du, e veç djallin jatu. Ja, djallin. Që djallin? Që ki me ti me dash djallin tem? Ha? Allah, Allah. Ma ke këthy djallin pi vetit me hajmalia valen, që ka që hajmalia t'ja kom në gjithë. Në prak dirës, nëna vetja ka pru, ma ka bo, ma ka trullav djallin, ma ka bo, ljull, ma ka bo. O, ljull e kom gjithën ato, ljull e kom gjithën, s'kom nevojën me bo hajmalia me shti djallit tënë me mdash, sa e mdë vetë, si e me mirë. Pa, se kërkon ma nëzët se të une se ka. Nëzët? Pa! A më skjeti koftar? Koftar, pa, ma i mam pa dhe koftaris, pa do mu dhes për një fije koshte. Ka dalim. Ka dalim, se u kërita me qëta se kjetë ban krejt trullav qëtë pi kontakti. Ku pa të beshku? Ku? Nuk jenë kato nëtë këtu, ku pa të beshku? Ka dalim, se përdu mi u full kejtëve për dure që shje nam që shje se musafir janë këta. A pa të mi full për dure, pra përshkete në pjavë mardërën. Jes për shkante, jes e paska dhe mash që këto, a për ta kona. Pa bësh për që ata jam ka du me shku mjavë mardërën. E ke ban sytë. 5 evra, e për ta kona. Qka po ma kona, qka? Pasullin. Pa! Më që, ku ku, pëse me ma ke hargju pasullin e të mishin? O, janisi, apet. Ku ku, valan e kom rujt për gurbet gjisë, të të vaktin e ka në mvin mesat e një pa të djemë. Ku ku ku, nizave dhe djemë të një. Po ku, hona ta pasull? Ha, a një Kristina aki ogës. Po ta ha pasullin, po ja vesh pa më frita ma si lëngit ko që hanë. Langit kosh, nuk i thënë langit kosh, për ko qop i thënë. A, nomen! E dihune se jem kanë atje. Pa, jem kanë të! Edhe mësë më falti mu, Kristina e kom frita. O, lumja dera që e ka shti mrenat, Kristina, bre. Pse bre, për rënë gruja ploko marak me rejt, për qëfar dere? 5 ditë bëni bi ka fletë Kristina nga rosh, dhe i kem thy kejt dyrë që me mujtë Kristina e madhe me him rënat. Le, bre! A e mon men, bre, kërë ka mordu në nusë. Fe, maj men. A e mon men, qëfar e jam kanë? Për e lakuritës e kanë. Ma gruja plak. Qysh mëre? Po kërko mordu në shpetyne bre mësorsha, mojara, be. Amen, amen. Më shërdhafsh. Bëni be, 1000 evrë është qëtë këtë të ka rrëth shpis të në të ngojtë kojshë i jam as neve me maru shpi. Kretë se be pijem. Për më smakesh bre ti mu, Kristinën, apo njën ti. Oh, mi ka ba dy djemë si kalushona, Birnardin edhe Hansi. Në lumja në në loki ku ti bëjsi ne. O, zët që më hëngër matë, Kristinë. Pse bre po ma li vda, Kristinën? Vjetë! Kishë qëra veshët? Kër pa të orë vjetë të vajdo, Kristina, më sa ferë për Gjermanije. Të qënë ka ishi, oj, mafia, kini blje kudëra. Kristina! Kretë për i natit e kanë. Jo, heqë, valla. E ki kretë për i natit. Në koftë kudër, biljan shtë kudër e Gjermanis. Shka me ba, kur të bje hisë që si ti, zagaric. Të thopë, goja të thopë. Goja të thopë, për qysh me shku me puth atë besht aeroplanit kur ke hypën të. Me shku të Kristina jetë. Hënë jo tëtke, pas manike që jo tëtke. Vallohi, njo për
Vike mori pe gjinve me thon mafia e ka vjehrën të cajt mës vet. Kalze që shetë. Po jem tutë, valjanu tutë, se të shna me s'pëprishit balona, po jesëm hava. E të një djali po është të mprit të vënoj ke për pun. Po? Djali e Kristina, a kur ka ndalë më mprit? Aha. A kur ka... Për të vini nati, po, a kur ka dalë Kristina për qaf muë? O, hakia muter, o, vigeca mi, o, Bernardi Hansi, grëse muter. Jo, pa që ja kanë qëllu grëse muter, s'ko ka qëkon ma e modhe, vëlla. Që, na? Ja kanë qëllua. Pa, ja kanë qëllu edhe? Po më sëmë fëllë më i keqë për Kristine, po që e kërë Kristina, kur jam kanë atje në Gjermënije. Si u që e kënë sëba, mas pari vikët e une, good morning, hakia muter, vilës tu esën, ashtu gutë gëshlafen. Po që qipë se sësë po të marve? Ka dalë ti, edhe u njësë keme shku në punë dhe, ta prap, unë alë këndirë, që shtu qatë, asi, edhe më bajke qësë, hakia muter, e puthë këtë duerën e vetë edhe ma gjoj këtë puthën, fu, së koron juve që javë gjujta. Kur ma ke bati mu që ashtu vre? Jo, e puthë edhe në duerën më konvent Kristinës. Ajo Kristina nuk ka gjithë ditën me ty që shjëmë ne. Jo, letë e kojë di, për dy oftë ka këthi kofert e shpia. Ma si bre për dënë qa qëfar, pse bre së nejte? O, zdoshte me ne. Pse bre zdoshte? O, për i nati ten, mës me t'lan ty salamadije, me bon shka dush me djallë ten, me rëtlu her së kur që bapin rështenja, po dante. Pa! Pa! Oh, lumja nona Ljokë që m'vje Bernardi edhe Hansi Valon. E kam nërmen, në saba, speca me vu. Në drek, speca me gjiz. Në kësham pa kur gjasë, në Gjermaninje. Qa ke mërej mari fet, qka ke mërej mari fet, gjithë ditën e lume speca me hongër, ku kam po mëra të ashtu? Qa ki mëj ti, e ku më venos që si hubi, krejt penzin e mëram, du më argjue, ty bli atyne, du më bëgati speca, të patligjonat e kungin e bastonin e kejtërem, ku o maj, poshtër s'ko, një dinars ma jep mu edhe hashimit pi penzist vet, krejt penzin, pa, e rum penzin par Kristinës, jari si hapolla Kristinës për ty, po s'ka maj? Më shërt, se pa që penzin që të nëgji, që prejë. Kosh më e ka që pa... E ki vëllohi. Mëri nuk kam. Pasha, mo sofit e di që e ki se e ru. Më së nëgji dhja, katër, valjan. Valjan. Nre, valjan. Nre. Nre, valjan, që shamboni. Po s'ka pe se së kam vim penzija, jo të i kam porët e mija. Valjan, më pështëj se kjo gjithë ma merë penzijen që shtëm. Ngështja mëne. Ngështja mëne. Shka ngështje ti? Shka? Shka ki mëj ti edhe? Shka kom? Shka pët vje mëj qatë shumë mërzi pa ta me haqët vetin për vinë? Shmëri me haqët vetin, qka ju në tek në speca të Kosovës, e s'po ko speca bënë Gjermania? Ka speca në Gjermani se më kanë në atje dhe e këmë provu. Po speci i Gjermanit nuk e kishë lezetin e specit shqiptaret. Qa ta spihan t'i këta tënë, se pët pëllqenë Gjermanisë ata porinë për las t'y ka përritëm, pa, qka jetin, qka jetin. Po shka pëllodhë është ti qatë shumë, shka pëllodhët për tënë verën bre njerës një gjeshtë të mshkojnë, t'u i moj durët në bërëm, t'u i maru flia, t'u i maru pite, përpeqa, aj Hansi, Bernardi, të më thonë, ma fi, najnë, vasis das, dasis shajze, pa, si hojna në këtë senë, në i hojna shpagetat bilineze, ku t'ju në shkajnë ato? O, shka ishin ato shpagetat bilineze? Valjanve që kapshna qështu me dore, zgatshna, shkëdlo, pelsheshna në gojt, mojk, pa për ty, po më shkaj këtë poshtë. O, goja lanë për më shënë që tash, mori ti po shka u bo për në jute, po ti para luftës, kur ta mëshin, gushen me para i dëjshe. Ajdoj, isha dhe se ma mëshin gushën me pare. Edhe të kanë maru shpijen. Leqës për ma mëshin gushën më me pare, po edhe bakshishët na i kanë zvëglu. Po, në me ade, edhe bakshishët i kanë zvëglu. E shpijen që ta kanë lanë ty të marune. Ata nuk pe përmenin heqë ti. Dy tre rena fli që pi qetë për tapi përmen. Qa për të orë njerë? Shverire, maj mës, maran kjo zeza. Ku për mu? O, tu nejt njeri me ty trolove, te kom haru pasullin, mu ka kolla. Aj, në, nëj bobs keni qahani. T'kollët, t'kollët, flakat i del. Me hingjina, qishja, qishja. Ku valen telefoni o të mdrill, që të e kom lan. Ku telefoni. Opa, pas ka shku pusht, pas ka nejt këtu në ven. Më së plakë se të shkëm të në fotkanëve.
Kush është? Kush jeti bre? Kristin? Oh, lumja në në loke, ish ben zëtë hane, ha kia muter. Për hasu ke kënd, a pas kia ardha? Mafia, shkaj mafia, shajze mafia. Me shka këni ardhë me nanën, me balan. Oh, lumja në në hajse përvish për mshjeli telefonin me ty, e për shkaj për ti qjeli dyrt e oboret. Valan, më pas kanë ardhë. Kanë ardhë me balan edhe nuk di hiç ku e parkiratin. Oh.